pyetje për zotin Bardhi. Vetëm shkurt lutem po. Jo, fare shkurt. Domethënë, nëse ne do bënim një identikit të një njeriu këtu në studio, edhe ju jeni pesë burra këtu, dhe nëse unë do bëja një identikit të zotit Bardhi, një nga gjërat që do ta veçoja nga ju të katërt, të tjerët, do thoja që është një person me syze, apo jo? Po. Olsi Rama është me syze. Duhet ta thosh te policia nëse është me syze. Olsi Rama është një njerëz që është 1.50 apo në dijenin time duhet të jetë nja 2 metra. Po i gjatë. Domethënë, po pra, po domethënë, nëse ka disa tipare që janë të veçanta, to do ishin gjërat e para, nuk do thonin gjëra 45 vjeç edhe me flokë të shkurtër. Po do thonin një njeri që është i gjatë dhe me syze. Dhe me syze. Se nëse do të bësh një identikit të një njeriu, Iris, qëllimi nuk ka qenë për ta identifikuar. Në çfarë do të ngjarë për ta fshehur? Në çfarë qëllimi nuk është për ta identifikuar? Jo që thoni ju, është logjika e njeriu që niset për ta gjetur dhe për ta identifikuar. Qëllimi ka qenë për ta fshehur, jo se kanë njohur. Anxhir Bak Berishën. Para më tepër, jo se nuk e kanë njohur, po do ta thon sepse kanë bërë raport shërbime police. Patjetër që do ta ka reagim do ta thon. Ese the për reagim, ja ka reagim zoti Berisha. Qëllimi ka qenë për ta fshehur. Ju lutem, kam vetëm 2 minuta, mos mundi. Qëllimi për ta fshehur nuk e shkruanin fare. Të merr nga dokumentat, do ta shkojnë se ka raport. Opinionin efekti do të kanë bajtë shënim çdo person që kanë hyrë. Kryetari i kandidatit të Partisë Demokratike shkatruan sot klanin Matheus Rama për të rrëzuar dokumentat e dosjes prokurisë, faktorin se Olsi Rama është eksponent kryesor i grupit Xhibraga. Klani Matheus Rama paraqit si argument vetëm vendimin e gjykatave të varura prej tij që kanë dënuar dokumenta zyrtare si shpifje, fletrufera dollake shkruar nga Rama fajin e Kasaliu. Së fundmi dëshmitari i hopeve të Olsi Ramës Batoni që sonte meriton plotësisht quhet Baton Rama. Mjerim për ata që dokumentat zyrtare kërkon të mbulojnë me koprolali. Koprolali. Me ty e ka baton doktori, prap. Tani ke komentin dhe ke një minutë vetëm fund për të mbulojnë. Me dy... me mua? Jo, me dy persona, me ty, po pasaqërisht me ty e kam, për asyse po, unën këtë emision ka marrë për debatuar politikisht. Po. E jo me çështjet e shovët prokurorial në studio. Ka pas konferencë për shtypë, i ka pas minutat e vetë, dhe jo, unë të ndëgjoj një rëfim kriminalistik, filmi, të... Regjithet i. Të një personajë politik. E para, e dyta... Dokumenta më baton, jo, jo, në regull. E dyta. Kam problem me moralin e dy personave. Ai cili ka shkruar, edhe ky që është në studio. E para, si mund të funksionojnë dy njerëz etikisht? Mranda si funksionon ti me Edi Rama? A bën mund dal ndonjëherë? Si funksionon me Edi Rama? Po ta mbaroj tani. Po tani për moralin e Sali Berishës kemi ardhur ne. Jo, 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 festisëm ke ftu për Olsi Rama. Ai ka drejt në fjalën e vet. Nuk e devijon dot emisionin ai me fjalën e vet. A kemi një temë? Ai mund flasi për hënën, nuk ka marrë gjë. Rradhat e batonin për hënën. Baton vazhdo. Jo, kjo është pastaj. E para ftohet studio të flasin për Sali Berishën, jo më do flasin për Olsi Ramën. Jo, kishte me ty e jo me Berishën. Jo, më kishte me mua dhe me Sali Berishën. Aksesor Berishën. Pra do merret me mua dhe me Berishën. Me ty pra. Veç me Olsi Ramën nuk merret. Me ty baton. Ndërkohë që ne jemi ftuar. A do të merrem me Olsi baton? Po politik. Po baton. Nuk kam asnjë problem. Me moralin politik. Por sot kemi ardhur për Olsin. Baton. Jo për pasionet e Olsit. Po për përfshirjen e Olsit në trafik droge. Kam problem me etikën e paraqitjes. Parasysh ka mungesë më etike që ne të vinë të flasim për dokumenta shtetërore të përfshirjes së vllajit kryeministit trafik droge dhe ti të flasësh për Sali Berishën në studio. Po. Pra, e vazhdo sa kome të orin fajnë e Kasa Liberisha. E flet pa vërtetën, duke më thonë se ti ke dokumenta. Ti ke mbrojt kriminelet, dhe ti ke folë për personin e Shkodrës. Do me thonë, nëse ky, nëse unë e kam folë, ti baton, ky duhet të avokati, ky unë nuk i studio, por nëse jo, i kriminelve të Ramës, po të kesh folur, po të kishëm folë, batoni që mos bëjmë teatër, ti e dëshmitar, se cili qytetar e dëshmitar, është avokati i të gjithë kriminelve të Edi Ramës të prekur nga ligji i dekriminalizimit, avokati i çdo afere korruptive të Edi Ramës nga njëra studio në studio në 10 vite, dhe është pa diskutim mbrojtësi i çdo zbuluri të Edi Ramës. Dhe kjo është një fakt që i pa më ushëm. Kush i pse? Ky qenë ka dhe i poshtë, i pa moralës. Më thuaj një aferë. Një aferë të Edi Ramës, ku ti nuk e luajtur rolin e avokatit pa pagesë. Ky qenë ka dhe i poshtë. Më thuaj, një rast. Nuk kam pas, fjallën i poshtë, se ke përdor kur, asnjëherë. Një aferë, kur asnjëherë. Qasë ka ti dorë, s'ke thëmë për njëri. Fjallën i poshtë, se ka thëmë për njëri, tha. Po e vërtet a dhe më po fevzi. Jo, jo. Ti do mos ku të bëjnë gati mishte dhe shokët, që një pasionet të shkojnë burë. Të dhëmbe vërteta. Duhet të ketë një besim për publikun.
Besimi është ky pra. Besimi i publikut. Ti je avokati i çdo afere të Edi Ramës. Pra ti ke mbrojtur më të pambrojtshmen, ti ke mbrojtur vetëm 1 vjet më herët. Ti ke mbrojtur çdo afere, çdo afere të Edi Ramës. Ti je avokati më i zellshëm i aferave të Edi Ramës. Baba i Zenit ka qenë tokfjalçi i ndryshon kjo fatin e Olsi Ramës. A e ndryshon fatin e Olsi Ramës kjo? A kujtoni këtë njeri nga Elbasani? Baton. A kujtoni këtë njeri nga Elbasani? Baton. Fatin e Olsi Ramës nuk e ndryshon devijimi i... Këtë njeri i cili është politikani i tashëm i udhëheqjes se partis se rrithëmelimit në Elbasan ka thonë, do vdesin gjithë sikur ky. Parëmëndërë morali politikë i këtë njeri. Kjo është një gënjeshtër, është një shpifje. Më qënë gjukat. Nesër. Por, edhe e treta. Si kundër ti duhet që është në gjukat për të mbrojt Olsi Ramës dhe jo bish në studio të bësh avokati. Nesër kjo njeri e vërteton që Olsi Ramës o fajtor. Po? Unë do dalë publikisht. Po që do thushti? Jo, do dalë publikisht. Po të një shke dhe për të i del kundër. Jo, në përkraje të ti njeri ju. Po nuk e vërtetoj. Po nuk e vërtetoj. Po nuk e vërtetoj. Let ik nga politika për asy se kjo s'ka moral publik me ndajt. Për asy se njeri ju i cili nuk ka etik për gjdo afer të ka për Edirama. Duke genyër për asy në studio. Duke mos me pas memorie edhe mdel për të bërë avokati falas dhe për të bërë zhurmusin. Le të kalojmë tani në një situatë më të qetë. Ti nuk je njeri i cili ata mbaron shkurt. Nuk je njeri që ose se fole gjithkohë. Nuk mundet me fol gjithmonë. Nuk mundet fevzo. Ky s'ka moral me fol. Kri nervozizmi. Dy gjëra kam unë. Nga nervozizmi i Batonit. S'jam fare nervoz. Nga fakti që portali i Batonit dhe çdo media kontrolluar nga Partia Socialiste. Ky denoncim i sotëm nuk është pasqyruar fevzi. Tregon që kanë arsye për të dridhur si që ndrollë në televizionin së Batoni pa zjerë asë një moment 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 nga goja fjallën Olsi Ramës që që marë përtoni.